Fustani i nusëris, ëndra e çdo vajze, teksa vitet ikin dhe qasti të bën ta zgjedhësh, fillon magjia e bardhësisë që kërkon të shliroj mbi ty gjithë opusin e brishtësisë, elegancës dhe vajzërisë. Bardhësia është ngjyra e shpirtit, ngjyra që brenda saj ka forcën që të relakson në çdo moment. Është fantastike të ndihesh në formën më të mirë, duke debërtuar në thellësitë papërshkrueshme të kësaj ngjyre, edhe magjisë që ajo mbart. Ne dëshirojmë të dukemi bukur, duke tentuar të zgjedhim më të mirën e mundshme. Ndonjëherë zgjedhja kërkon kohë dhe përkushtim, edhe duhet të jetë mirë mentuar, deri në detajet më të vogla, sepse nuk bëhet fjalë për një veshje të zakonshme, por për atë që çdo femër e ëndron ta vesh në ditën e saj më të paharrueshme, atë të martesës. Sot fustanet janë nga më të shumë llojshmit, që nga prerjet, format, apo aksesorët që i zbukurojnë. I gjejmë që nga më të thjeshtët e deri tek modelet më të ndërlikuara, me gura apo ruaza të shumta. I shikojmë të ekspozuara në për dyqane nusërie, e për para tyre, askush nuk mund të kaloj pa i tërhequr vëmendjen. Secila vajzë që dëshiron të blejë një fustan nusërie, i ka të gjitha mundësit e një zgjedhje të përsosur. Sigurisht të shoqëruar edhe me një kosto, në varësi të llojit të fustanit, firmës që e ka punuar edhe materialeve që ka përdorur. Nëse ajo dëshiron të ketë një pamje përallore, duke qenë e pëlqyer nga të gjithë, mund të zgjedh modele të tillë fustanesh, të cilët kushtojnë rreth 95.000 lekë dhe janë tepër të preferuar. Po cilat janë disa nga tendencat më të fundit të fustaneve të nusërisë? Ndryshe nga moda e përditshme, në veshjet e nusërisë, largimi nga një linjë në një linjë tjetër, nga një tendencë në tendencë tjetër, bëhet shumë më e zbutur. Domethënë, ajo që hyn në modë si vjet, të paktën mund të jetë in për 2-3 vjet të ardhshme. Aktualisht tendencat janë që të jemi një çik larg veshjeve me shumë qëndisje, gur, strass, temina. Preferohen materiale shumë delikate, më ndafshi zatron mbi gjithë të tjerat. Modele të thjeshta, praktike, që të rezistojnë si për ceremoninë e celebrimit, ashtu edhe për pjesën e banketit në festën e martesës. Në ditët e sotme, secila vajzë që kërkon të blejë një fustan nusërie, i merë në internet shumë informacione për atë që ka dëshiron, dhe kështu, e di se çfarë kërkon kur ndodhet për para shumë llojshmërisë së fustaneve, të cilat të mahnisin edhe e bëjnë zgjedhjen tepër të vështirë. Ka edhe nga ato vajza që provojnë shumë fustane edhe e kanë të vështirë të vendosin për zgjedhjen përfundimtare, sepse atë ditë duhet pa tjetër të duken madhështore.
Klientët vinë me një ide të tyre në përgjithësi apo i sugjeroni juve? Sot bota është shumë e hapur dhe fal internetit të gjithë vajzat kanë njohuri, sidomos ato që janë të interesuara direkt, kanë njohuri se kush është tendenca e fundit. Qëllon shumë shpesh të paktën klienti Gereldinës që të vinë me një gudosje ku kanë fotot printuara nga interneti dhe kërkojnë eksaktësisht modelet që ato mendojnë se ju shkojnë atyre. Kjo është e mirë, sepse duke qenë të update-urat edhe ne kemi shumë thjesht të sugjerojmë dhe të themi që mund të përgjigjemi për këtë koleksion ose për një tjetër të ngjashëm me të. Si që është e vështirë, sepse ndo njëherë klientët din dhe më shumë se ne lidhëm me këtë punë. Po kjo nuk është gjë e keqe, dhe gjithsesi të ndihmon. Ti mund t'i konsiderosh ata si partner, si koleg. Mua më pëlqen që ndodhë kështu. Për çmimet mund të themi diçka? Tregu është i gjerë. Të paktën këtu kanë fillojnë nga 250.000 lekë të vjetra, 25.000 lekë të reja, deri në 95.000 lekë të reja. Kjo është në varësi të koleksionit, të firmës që është hedhur mbi veshjen e nusërisë, sepse ajo konsiderohet një vepër arti gjithsesi, kur është i firmuar nga një stilist i madh, absolutisht që bën diferencë në çmim dhe në cilësi. Në tendencat e fundit, në rreth 90% të modeleve preferohet stili Barbie, me shumë gurë dhe me formë të fryrë, ndërsa fustanet sekondare që i shoqërojnë janë kryesisht të tipit siren. Ndërsa vajzat shqiptare në pjesën më të madhe vazhdojnë të preferojnë modele të ngarkuara e tepër të fryra nga mesi deri në fund, të huajat nga ana tjetër pëlqejnë më shumë modelet e thjeshta. Ky fustan, i përbërë edhe nga gurë Swarovski, ka rezultuar si tepër i preferuar, edhe shumë vajza që kanë hyrë në dyqan kanë dashur ta provojnë. E bukura nuk ka nevojë për fjalë të tepërta, dhe një bukurie e tillë kushton aq sa ndonjëherë vetëm admirohet. Por ka edhe fustane më pak të kushtueshëm, e në çdo rast shihet dhe zgjedhja mbeten personale. Klientët për sa hyjnë në dyqan gjithmonë në shkë fustan që i tërheq vëmendjen. Janë gurë, troaza, ka të dyja, përbëhet nga klasikja, nga modernja, nga e thjeshta, duke fillu nga tyli, nga pjesa e rrudhave, në gjitha. Sa kohë ka kjo fustan në këtë dyqan? Ja, kjo është mirë ju që ka ardhur. Ka shumë fustane të reja, domethënë, po kjo është pëlqyer më shumë, kjo është marrë më shumë. Pse e kanë zgjedhur më shumë sipas gustove të klientëve? Çfarë si shprehen ato? Pse e zgjedhin këtë fustan? E zgjedhin ky i hyn syn. Që në fillim sa vin këtu, pastaj fustanet e tjera e se di ndoshta ky i pëlqen, i rin më mirë. Pasi e provojnë, atëherë miratojnë që do marrin këtë. Pa për çmimin e këtij fustani, ç'mund na thoni? Për çmimin. Ky është 400.000 lekë të vjetra. Edhe në qofë se merë një ky fustan edhe një fustan tjetër, jepi një tjetër falas. Kemi dhe ullin e çmimeve, velot, bijut, dorashka, qa janë këto tjera, këto janë falas. Në përgjithësi do më në kur vinë klientët që kërkojnë të provojnë fustan, ne provojnë dhe bijuterit, sirin? Po. Gjitha, bijuterit, lullet. I përzjedhin më tepër vetë apo i sugjeron juve? Po, ka edhe që më pyesin edhe mua, po ka edhe që i pëlqen vetë. Firmat më të mira botërore kanë zgjedhur të sjellin në treg fustane të përbëra nga disa materiale, shpeshherë tyl, tantell dhe mundafsh të ndërthurura së bashku në një harmoni të përsosur që të mrekullon. Edhe fustane tepër elegant duket se nuk janë gjithmonë tepër të preferuar, ndoshta për faktin se thjeshtësia është ajo që të bën të ndihesh mirë edhe në një ditë kaq të veçantë. Sa i pëlqyer është nga klientët tuaja ky fustani këtu? Ky fustan nuk është shumë i pëlqyer nga klientët, është shumë ekstravagant. Po se di, kam provu mënyra se si i rri nuk i pëlqen. Po ka pas. Pse sa është ekstravagant, është një fustan i këndshëm, pse nuk pëlqejt mendoni juve? Po nga shija e personave se pëlqejnë. Më tepër preferojnë thjeshtësinë apo ekstravagantët klientët që vinë tek ju? Më shumë thjeshtësinë. Më shumë. Çfarë klientë, çfarë moshave keni kryesisht? Ka pasur edhe mosha shumë të vogla, para një dy ditësh kishim një vajzë 16 vjeçe. Po ka pas edhe mosha më të mëdha, 40, 35. Nuk varet vetëm nga mosha, jo, është ide. Ky fustan sa kushton çmimi? Me çfarë mund ta shoqërojmë? Ky fustan kushton 400.000 lekë. Plus një fustan tjetër që mund të marrësh një ngjyrë pana, zakonisht siç marrin nuset shqiptare. Fustanin pana për ditën e shtunë.
E rëndësishme është që fustanet të kombinohen në mënyrën më të mirë të mundshme, edhe me aksesorët që mund të jenë velloja, bijuterit, çanta, lulet apo edhe këpucët. Sigurisht edhe modeli i flokëve duhet të jetë i përshtatshëm, sepse jo më kot thuhet se flokët përbëjnë gjysmën e bukurisë në paraqitjen e jashtme të një femre. Çdo detaj duhet të jetë në harmoni me tjetrin, në mënyrë që veshjes suaj të mos i mungoj asgjë, por as të jetë e tepruar me elemente të panevojshëm. Nëse fustani duket perfekt, edhe ju do të ndiheni e tillë.